Çdo njeri të paktën një 30 minutë ose një 45 minutë do t'i kalojë në aktivitet fizik, qoftë në ecje, qoftë në vrap, qoftë në një biçikletë. E mira është ushqimi të jetë i përzgjedhur, sepse ne në qoftë se 80% e zgjedhim ushqimin dhe 20% është aktiviteti fizik, në çfarëdo lloj moshe, në çfarëdo kohë ne e arrim atë që ne mendojmë. E kuptoj. Po sa i takon ushtrimeve? Ushtrimet paktën përshtypjen se shumica mërziten se janë pak ripetitive, ushtrimet bëhen pak të mërzitshme. Varet edhe nga disiplinat. Varet edhe nga disiplina, sidomos kohët e fundit ka gati 7-8 vjet që ka hyrë pjesa e crossfitit. Po. Ajo i jep një pjesë më përparuese të ushtrimeve statike që është fitnessi ose bodybuildingu. Crossfiti është edhe pak më i shkurtër, kështu nuk do të rish një orë gjys 2 në palestrë. Atë desha të thoja edhe pak më parë sepse 45 minuta trupi në anën biologjike reagon edhe kjo lloj discipline ta jep. Domethënë që t'japësh atë aktivitetin e duhur. Që do të thotë edhe për ata që bëjnë fitness ose palestrë në zhanre të tjera, 45 minuta duhet të jenë më baza kjo, 45 minuta. Mase ne fillon në lodhje, në jo mos dëshirë, kurse paktën atë klasi që kam dhe unë te pjesa klasave, atë 45 minuta që japa këtë aktivitetin e dur, vishën, bën dhe ikën edhe pa dëmtuar, normalisht edhe të lumtur për të ardhur sërish. Tani flasim pak për ta mbyllur për çështjet gjinore. Duket se te moshat mbi 25 vjeç janë vajzat dhe gratë ato që janë më fit, më të dedikuara ndaj trupit të tyre. Meshkujt shqiptar pse po ja varen vetes? Kshu apo e kanë burrë diku tjetër? Ja, sidomos femrat e kanë atë estetikën për të marrë të pjesën e imazhit, por edhe në pjesën e trupit e kanë atë. Dhe faktikisht në për palestra dominuese është pjesa e femra. Meshkujt janë disi okay. Ose nëse, domethënë ose shkojnë pak ose janë nga këto të fandaksurit fare që kalojnë gjithë ditën palestrë. Jo, baza është gjithsin kanatierën kur ndonjë. Po, ato mëse hyn te pjesa e bodybuildingut, hyn te pjesa e imazhit, vetpëlqimi deri diku. Po, që narcizizëm. Po baza është kjo, sepse femrat faktikisht janë një imazh i vërtet për të marrë një trup në formë. Kanë filluar dhe disi meshkujt, po balanca është sepse femrat janë më dominuese në palestra.